Pavarësisht nga nervozizmi që kishte sot sa që detyroi dhe kryetarin e kuvendit të thërisë gardën dhe të ndërprisë nga do të thënë për hir të nervozizmit të zotit Bardhi, situata është qesharake në fakt, sepse po kërkohet do të thënë të tentohet do të thënë që të imponohet një shumicë mbi çdo lloj logjike kushtetuese dhe politike. Por gjithsesi pavarësisht nga kjo, duket që ajo që doja të thosha unë dhe që unë nuk e kam parë në asnjë nga këto ditë kur është hapur debati nga zoti Bardhi, i cili e mban dhe veten për një jurist shumë të mirë dhe për atë punë është futur në Partinë Demokratike fillimisht dhe pastaj bëri ato katapultimet e tij politike deri në sekretari i përgjithshëm, dhe nuk e kam dëgjuar as sot, as një ditë, në gjithë ato ditët që po zhvillohet ky debat, nuk e kam dëgjuar një herë që të citoj një ligj, një nen, i cili justifikon këmbgulin e tij se ai është kryetari i grupit parlamentar, sepse ashtu e do grupi. Dhe kemi kushtetut, kemi ligj për partin, pastaj vjen dhe rregulloria e kuvendit që është pasojë e këtyre, dhe unë se kam dëgjuar njërë si jurist, zotin Bardhi, që të thotë, zonja Nikola, kryetari i grupit jam unë si pas këti, neni, këti, ligje, etj. Por e dëgjoj vetëm sot zori një letër, zori një, do të thënë, një fjalët e zonjës Lindita Nikola të thëna për para që shmuaj, që ka qenë një situatë krejtësisht tjetër, s'kishte vendim politik partije, por ishte një situatë ku Gazbardi ishte në një barikat tjetër në atë kohë. Në qëse i kujtojnë, kjo ndëryrë e zonjës Nikola, që unë nuk ndëryrë e vendosë në ju aty brenda, unë nuk ndëryrë në çështje të grupit parlamentar, ishte në një kohë që nuk ishte marrë vendimet kuvendit partisë, të kryesisë partisë, sepse partia e zgjedh grupin, është grupi partisë, jo partia e grupit parlamentar dhe deputetëve. Dhe në këtë periudhë kjo situatë nuk ka qenë, por ka qenë një situatë tjetër, nëse ju kujtohet. Ka qenë situata që Ervin Saljani bëri një nismë dhe mblodhi prapë me shumicën e këtyre të Gazbardit për të rrëzuar Ekeleta Libera. Nëse ju kujtohet, atëre Partia Demokratike, kryesia në atë kohë, përjashtoi që i kishte, po i vendos, përjashtoi një 3-4 të tjerë të rithemelimi. Po, kanë qenë zoti Shehaj, Belin Këllici, që pas 8 janarit. Po, dhe ata prishën balancën, sepse grupin parlamentar nuk da kështë marë Saljani, që është e Berisha, të rithemelimi, që në atë kohë. Dhe kjo ka qenë ajo situatë. Sot jemi në një situatë krejtësisht tjetër, që është një situatë që është bërë një kuvend, është gjetur një kryetar me një anëtar një votë, është bërë një kuvend, ky kuvend ka marrë vendimet e veta, ka nxjerrë një kryesi të re, dhe kjo kryesi, kjo parti, pastaj vendos edhe forumet që janë nën kryetarët, sekretari përgjithshëm dhe kryetari grupit. Nuk e zgjedhin deputetët, e zgjedhin kryetarin e grupit kur partia nuk ndryn në situata që çdo thot, në situata që sëmuret kryetari aktual, i e doreqen kryetari aktual në kuptimin e tjerë, dhe i lihet në dorë grupit parlamentar. Por, në kushtetut, të ligji partive nuk diskutojt, çdo gjë rrjedh nga partitë. Partitë, në kushtetut, nuk ka asnjë fjalë, nuk ekziston fjala grup parlamentar dhe kryetar grupi parlamentar. Atje etnitet kushtetus janë partitë që përbëjnë, që janë në pikat kryesore të kushtetutës, që përbëjnë dhe bazën e pluralizmit. Dhe është partia e cila përfaqësohet me vota në këtë rast të 2021-shit në parlament, që vjen aq më tepër që këta janë deputet të dalë dhe nga lista. Nuk do të them Gazmend Bardhi, nuk e di sa mori në Elbasan, që ishte edhe i pari listës, me sa kujtoj. Rrezikoi shumë dhe ishte koka e turku në Elbasan, ndodhi që ishte kryetari PD-së Elbasanit, që shpëtoi zoti Bardhi. Po, zoti e ashtu, do të thonë, ka qenë dhe ato, dhe me sa kujtoj unë, u bën ca ndryrjet në 200 kutit, në kutit e fundit. Zoti Bardhi ka shpëtuar për pak. Gazmend Bardhi vetë desh dori. Tani Gazmend Bardhi thotë, unë jam shumicë. Shumicë
Shumicë janë votat e demokratëve në 2021, ajo kanë ngelur, çfarë nifet në KQZ. Por ky për mua është një debat kod, domethënë ashtu siç tha dhe Zoja Nikola, le të ketë edhe atë interpretimin juridik, ju s'po e dëgjoj. S'po e dëgjoj nga pala pretenduese dhe sidomos nga Zoti Bardhi që është ashtu. Por për të rënë në kokë se gjitha këto janë teknikalitete. Zoti Bardhi vazhdon, Zoti Bardhi vazhdon të bëj atë oksigjenin të negocioj veten e vet personale, do më thënë tek Zoti Berisha, de facto është bashkuar, dhe nga ana tjetër Zoti Bardhi, për para se të ndaj, të bëj shërme Nikolën dhe të kundërvijet kolegëve dhe partisë të tij, e cila e kanë nxjerr, e ka vendosur aty, se mbi atë pretendon, se nuk... Zoti Bardhi njërë duhet të ndaj me Berishën,